Fillojmë tani bisedat tona të përditshme. Urdroni, mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje. Përshëndetje. Uroj gjithë popullin shqiptar, një vit i mbarë, dhe shmet dhe jetë dhe dashurinë në njëni tjetëri. Po. Dhe mos kemi grindje dhe potere. Të në gjëmë fjallë të njëra. Po. Dhe, isha dhe këtë viti 2004 me bati hipotekini palatit. Ajo është dëshira që keni për këtë vitë. Shmet dhe jetë gjithë popullin shqiptar. Falimderit për urimet që silni, vetë natyrshëm urimet. Sot është edhe takimi një fundit për vitin 2023. Për të ritakuar sërish në vitin 2024 në datën 5 ditën e premte. Urdroni, presim telefonatat e tjera të këti mëngjesi. Urdroni, mëngjes. Mëngjes. Urdroni, ju lutem flisni. Duar, një vit i mbarë. Edhe ju gjithashtu, urdroni. Doja të pasi edhe të... Po këti që të ta quaj të pajtë, jesh nuk të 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 Një minutë që... Duhet të mishë të punë që duhet të dukohë në të mënyrë. Edhe sa në shpejt të shporë që të dukohë komunistët, në mi dojë të dukohë. Falem dhe. Vazhdojmë të presim telefonatët e tjera të këti mëngjesi. Jemi në ditën e fundit për vitin 2023 për emisionin tonë, por juve që ndroni me ABC News, sepse kolegët tanë kanë përgatitur programe kulturore, informative, mjaftësirësore për t'ju shoqëruar në ditët e ndrimit të viteve. Urdroni. Bashkim. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Bashkim. Urdroni, ju lutem flisni. Urojmë shëndet të plot, dhe qëri të mirë dhe gëzuar pishlinje të fesa. Edhe ju gëzuar vitin e ri, si do t'a kaloni të vit? Po, urdroni. Si u del bilanci? Nuk duhet të bëj politike. Ça do bëhet me peshorët e plekët do bëjnë 30 vjet kanë ngritur uzina, fabrika, si ka mundësi kë punë? Pra çfarë do bëhet për pensionet në vitin 2024 thonë jo? Peshorët kemi hanë ata hanshin kokat e tyre ku si hapin drejtimin Shqipërisë që të rregullohet Shqipëria të bëhet si Evropa. Po të hedhim vështrimin mbi pensionet tona. Po deri tani informacionet që janë nuk ka nuk bëhet fjalë për rritje, po vetëm për indeksime dhe për disa bonuse. Pensionet duhet të rritë, jo indeksime, kalen, kra dhe kell në punë, ku vjen puna majë në 70.000 lek, në 80.000 lek. Qartë. Si dhe janë në kjellë, zoti bashkim. Pra këtë presim për vitin që vjen, thoni. Unë ju falenderoj që silni dhe ju në nënvizimin tuaj qytetar, vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni. Telefoni 05252200 është vazhdimisht i kërkuar. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zoti bashkim. Urdroni. Urojnë ditëm. Urdroni, ju lutëm, flisni. Të beja një kutë, unë jam kemë social të marim nga bërë. Nuk ju të gjoj mirë, ju lutëm, marim pak mirë telefonin, urdroni. Jam në një kemë social, ko? Që marim lekët nga bashkit. Që merë një lekët nga bashkit, po, dhe nuk kanë mbritur akoma. Dhe nuk bonusin nuk përkikojme. Pra bonusin nuk kanë mbritur, nga që bashkit e merë një? Beratë. Kam përshtypje që në mbledhje më të fundit u miratua kjo bonusi të qeverisë, kështu që besoj se në këto sot duhet të është dita e fundit e vitit që mund të lëvizet për të shpërndar këtë bonus, qytetarët presin. Vazhdojmë me të tjerët. Urdroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zoti bashkim. Urdroni, lutem flisni. Jo, gjatë desha vetëm për ju, si media, si popull, për vitin e kaluar sa më mirë. Dhe sa më pak politikë se në ushqyën veshët nuk po dojëm do të më mërbori dhe nga kangel politika në gojë, Berisha, partia komunistët, dalin me mjës, lasin komunistët, Berisha, si në kohën e në verit që e qanë, ka që vide për zdekuri, kurse këtët pa e qanë për zgjallë. Por e ka mundësi që të njëjmë njëherë një rritje ekonomike, një rritje pensionesh, një mirëqenje për popullin, që në shkatrun në nërëva. Pra presim... Këtu nga Elbasani dhe këtu është jërë zakonisht qëtë, shmimet janë shumë pira të lirë, e kemi marrë gjele delit me 900 gjilet, jemi shumë rahat. Në gjëjmë qëto ditë Sali Berisha, sot Sali Berisha njës, po i bëjnë funeralin për zjallë. Për lene mërbur politikës e nga që përnë. Pra një ditë më njërzisht, tonë ju është dëshira për vitin që vjenë. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni.
Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Përshëndetje, urdroni. Dua një urje me përzemër të për vitin e ri. Po, gëzuar dhe ju të kaloni. Tjetra që të të gazeta, dhe gjova për shta kompani farmaceutike. Po? Në vjen keq. Në vjen keq ato kompani që kanë fituar të drejtën, po të shikosh në përlagje të Tiranës, shikon më shumë dyqane farmacie se sa dyqane buke. Dhe aq më keq, ka disa kohë, një 2-3 muaj që sa ilaçe të pensionistëve që jepen me ripërcim, nuk i nxjerrin në ripërcim, po i shesin në dorë. Po si i shesin farmacistën në dorë? Vete i kërkon farmacistit me atë të doktoreshës, po shkon, ky ilaç mungon. Mungon sepse ka ardhur nga rezultati i rënjes euros e tjere, shdojnë budalek të tjera. Kur, po në këtë dyqan, më të nesme dërgoj një tjetër klient për të marë, për të kërkuar këtë ilaç. Dhe, ai e i dha me lek. Se, këtë ilaç jepet me lek, mua personalisht më thuhet që unë s'kam leverdir në shteti i madh. Po. Dhe nga ti i madh, po. Puna është që derisa i marr nga shteti s'ka pse ti marr nga ti. Pra ka abuzime, pra me fjalë doni të thoni që ka abuzime. Ka shumë abuzime. Edhe ato kompanit farmaceutike. Këtu niset abuzimi që nga kreu. Qartë. Qartë, unë ju falenderoj që sillni edhe ju në nënvizimet tuaj, jeni vetë ju që përzgjidhni se çfarë doni të ndani me publikun e madh të këtij mëngjesi. Urdroni. Urdroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Të represim dikë tjetër që është gati për të folur kur i bie telefonit. Urdroni, mirëmëngjes. Mëngjes vështi. Urdhroni, lutem. Ore, këto ndimat ekonomike këte nga Korça... Nuk kanë mbritur akoma, ha? Nuk kanë mbritur akoma. A i bonusin, ja. Keni fjallin apo ndimat ekonomike? Po, bonus. Pagesë mujore. Për bonusin, po. Bonus. Para është problemi bonusit që vjen nga qytetet të ndryshme, me sa duket dhe për miratimin pak me vones nga këshillë ministrave. Urdhroni. Urdhroni, mëngjes. Urdhroni, lutem flisni. Alo. Flisni pra. Ja, dua të marrë që ka të pjesë për pensionet. Po flisni, jemi drejt për drejt me publikun, çfarë keni për të pyetur? Kam dhe një vit për të dalë në pension, kur duhet i plotësoj ato vitet e punës, dhe sa dua? Kam përshtypjen që duhet ta filloni praktikën, unë nuk jam specialist i kësaj fushë, por duke nisur nga praktika që ndoqa vetë, edhe unë një vit përpara fillova që të plotësoja dokumentat, sepse kishte një ECE jake derisa u gjetën të gjitha dokumentat në ditën e daljes në pension. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Jam nga Përmeti. Po, nga Zvarnesi, po. Nga Përmeti, Përmeti. Nga Përmeti, po, flisni. Nga Përmeti. Dhe, në rrasë të përmë të zhuar e këtë dit, se ja të pak të kontenor, unë damë në të të kërit një kuqë. Djalin të një mund e kam i valit. Po? Të gjithë kemë në listë me presima 2-3, të tjerët i kam hitur fare. Se ku vajtë në këtë ndima, nuk e morën vesh. Pra në e kemë fjallën për shpërblimet e heqëra? Për shpërblimet e heqëra nga kriki kuqë. Një, e dyta, para të kohë një avukat nga Tepe Dena bëmë sa dokumenta se ishim sa agresë të prapën vetëra të këtyre të zëmurve, se kërëham dhe një qëtë në kërëbim dhe i vali. Pa? Se gjithë dhe është nga 1 milion e 7 milion, dhe të tim të dhe 7 milion.
nuk e di kush po vdes e mirë. Kam përshtypjen që duhet të takoni një specialist për të dhënë informacionet se përse kanë ndodhur këto gjëra. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdhëroni. Po bashkimi, mëngjes. Mirë mëngjes. Po të marrë nga vitin e... Urdhëroni. Ore, jam kurios. Ore, jemi në 2024 në përvemi. Ore, nuk ka ujët atë. Që ore nuk ka dritha, akoma këta mere me politikë, ne, jo Salju, jo Patosi, jo Edi Rama. Ore, shikoni, ure, për gjera, të përgjera, të përgjera. Ore, po qa poplin dhe gjenë jemi në gjithë, gjithë në ujtë. Epitetet, i që atë epitet, nëse prish fjallorin, nuk të thoni me nimin tuaj, pa vën epitet, apo nuk mund të fyni një popull të tërë. Nervoz, për poplin tipë, jam shumë nervoz. Je nervoz, për në maturia, vënqëria, urtësia, kur je nervoz duhet. Êshtë tur për 2024, ka goma s'ka ujë aty. Qartë, qartë. Pra të mos merim me politikën, për të shikojmë ditën tonë njërzore, thoni dhe ju. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera. Urdroni, më një mëgjes. Më një mëgjes dhe shkip. Urdroni, lutëm, flisni. Shikoni, jam i qytëta nga Lushnja. Nga Lushnja, po. Më dëgjohë. Jo dëgjohëmë. Edhe në mëjë shtatorë më qëtova një pare një frakë. Po? Vajta në spitalet e në spitalin e Firit e Memoriali Turkut. Po? U shërova, më vëndë të edu në aza më ata. Edhe më filloj për marri latët, më abetin e kam të i latët. Po? Mëjë në parë më 234.000 lekun, edhe duesh në tre mëjqët me rimbushimin. Po? Edhe ullën që gata nuk janë ma 234.000, po janë 170.000. Nga këto 170.000, këto i lacet e shtrejnë, dhe këto nuk i kanë, se unë nuk di se vazhdoj një lacet, se unë isha me problemet zemrë. Edhe 3.000 lekë sa e o farmacisa përfiton të nga këshu. Më dëgjoj? Jo dëgjoj, pra dhe unë dhe publiko. Tani, të jëvëm një pik besedës, me këto ullësira, se kërës jasim kohë në kohë. Pika është kjo për që nuk merët dhe se një para shumë nga një para folë që kështë këtë problem. Po, pra dhe ju ndarit e njëti bendim me të që ka abuzime në këtë rast. Po, rinbushime, që bëjë rinbushtojnë këtoj latët që janë a 2500 lekë, unë kam një pako 53.000 lekë, një pako 29.000 lekë, një pako 60.000 lekë, tjera, dhe e thotë në fund fare rinbushtojnë, më mirë mu se rinbushtojnë fare. Pra, në mërsojnë i lashet e lira dhe jo ato që bëjnë efektin që duhet, thonë jo. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera të këtime njëzi. Urdroni, më njëz. Urdroni, lutëm, flisni. Më njëz. Urdroni, lutëm. Më njëz. Më njëz. Jam një telefonate. Telefonuse, po? Kam dalë në pension në datën 1/10. Po? Më takon që ta marrë shtesën e që u përfaqësua për të gjithë. Kam përshtypjen që po, a nuk jeni interesuar atë i komerni pensionin? Jam interesuar, po më kanë thënë që nuk të takon se pensionit është lidhur në datën 18/10. Po kam përshtypjen që përfitojnë të gjitha ta që janë deri në 31 dhjetor. Me gjitha të atje u japin në shpjegimin më të sakt se si janë kriteret e dhënjes bonusit. Vazhdojmë të presim telefonatat e tjera, kemi dhe pak minuta për ditën e sotme për zërin e qytetarve. Urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dohet me pyetë ato invaliditetet. Po? Jam tu nga Durrësi. Për bonusin. Jam një invalid pune. Po nuk kemi marrë ala ato invalidet dhe për ato bonusin se kemi marrë ala. Nuk kemi marrë bonusin dhe në Durrës, po. Ka përshme që është një problem në të gjitha qytetet mos marrja bonusit nga invalidet, ndoshta për fakti se para pak ditës në lexova që ishte miratuar dhe vendimi për katës. Urdroni. Urdroni, mirë mëngjes. Ju lutem flisni. Do flisni apo jo? Presim dikë tjetër atëre, të shfrytëzojmë dhe këto pak minuta që kemi për zërin e qytetarve, për emisionin e fundit për vitin 2023 së bashku. Urdroni.
Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, lutem. Mirë, urdroni. Mora që parë më në fitë më në të fremë, mona e përpune pensionet i... Po e thatë mendimin, në bëja. E thatë mendimin në dukë? Këto pensionet tonë vetëm indeksim, rrigje nuk ka. Si kjo fundi i bashkim, vetëm indeksim. Që këshu thotë qeveria, këto fond ka, dhe mësëm? Dhe gjo, bashkim, ku eri, ku ka arru jeti në pushtet, se ka 10 vjetë, ku ka ashtu, ku ka fe vetëm një lafë, e baj mëmë. Unë fej ku di pushtetat do bejsa reform pensionet ta. Jo indeksim, këta një bërë vetëm indeksim. E janë duke përgatitur një reform, për e thonë, këto ditë kemi të gjuar lajme që për përgatitet një reform. Po që reforme dhe bërë, kur dhe bërë, pa, 2015 dhe 2015. Qartë, unë ju falenderoj dhe ju veqë si një, të një të lëmë rrugë dhe të tjerve? Gëzuar dhe bashkimet. Gëzuar dhe jo, vazhdojmë me këto 2-3 minutat e fundit që në kanë ngellur. Urdroni. Mëngjes, zoti bashkim. Mirë mëngjes. Si kaloni, mirini. Mirë, urdroni. Desha të di, jam një qyteta nga Durrës. Po? Edhe jemi të dëmtuar të tërmedit. Po? Kemi 10 muaj pa marrë bonus qëraje. Pra vazhdoni pa marrë bonusin e qëras? Po. Eshtë muaj 10, shtëpit tas jamen lëvizje pare për dërtim. Të pakët nuk është intensifikuar puna për të rehabilituar shpit? Po, që mbaruar shtëpia, ne jemi me fëmijë vegjël, me invalid në shtëpi, unë 103.000 lekë marë dhe të bashkim, nuk e dim dhe të ku dhe dali kërë zhvidje, nuk e dim dhe pjesa juaj këtu, bëni të qka, bëni të... Pra në gjeti i fundi vitit... Joj, ne jemi interesuar për qesën e ka tjetër kush në ndorë. Ata në thonë që janë duke menduar një zhvidje dhe kjo është përgjigje që në kanë dhënë, si Po me sa duke të dhe fundi i këti viti, do të gjej pas gjithur këtë problem të për të rëndësishëm për qytetar të Durrësit, e kam përshtypjen jo vetëm për qytetin e Durrësit, po për të gjitha të zona ku ka shtëpit e dëmtura nga tërmetin. Urdroni. Përshëndetje. Kuroj gjithë shqiptar, gëzuar vitin e ri edhe një vit me i qetë të bej suksesshëm. Gëzuar dhe ju. Ka që ishte një urim... Atër shvezëm dhe minut në fundit që kemi. Urdroni, më një mëgjes. Po bashkimi mëgjes, bashkimi. Urdroni. Bashkimi mëgjes. Mirë mëgjes, urdroni, lëta, flisni. Një vitin barë, në thotë. Edhe për ju një vitin barë dhe për gjithë publikon. E këtë gjithë qëtarët. E këtë gjithë qëtarët. E këtë gjithë qëtë me janë, e këtë gjithë. Për festën, sigurisht do të bëjmë. Ju si do të kaloni? Si do të kaloni? Si do të kaloni vitin e ri? Po qa pa bukërë, pa bukërë. Tani, në të gjithë situatet e vështira, të pak të fëmive u afrë një festë, apo ja? Ti kërën që dekë? Qartë. Ishte telefonate e fundit për ditët e sotme. Tani rikthehemi sërish në faqet e para të gazetave me një vështrim të shpejtë nëpërmjet titujve të tyre kryesorë. Gazeta Panorama sjell titujt Ndërtimet e legalizuara, lista me 1297 pronarët që kompensohen në 7 qarqe. Fondi bëhet fjalë për kompensimin e 1297 pronarëve, tokat e të cilëve janë zëptuar dhe më pas legalizuar nga 247 qytetarë të tjerë. Hetimi ri pasuror ndaj beqajt, spa, kontrol në Delta Pharma dhe rjetin e farmacive. Ditë e natë, çfarë u sekuestrua? Hetimi ka në fokus disa kontrata dhe marrëdhëniet e ish-ministrit të shëndetësisë me disa prej pronarëve të kompanive farmaceutike. Aksi hap tender 2.6 milion euro për projektin që lidhet me bashkimin Europian. Një televizion në konflikt me qeverinë mori urdhër për të dalë nga ndërtesa. Agjencia Birn, viti 2023 me i keqi për median. Nga Roben Shima, nga Dasme Zogu të ke Enverit, Vasil Ristani, fotografi që fiksoj epokat. Nga Visajgjiti, kohët lesgushjane, nga Mimoza Dajqi, në rrugën Ismail Qemali në New York. Letra e Skënderbeut për Papa Piun e dytë me 1463, shfarthuet në korespondencë, kërkesa e zotruesit të shqiptarve, në gjurmët e abatit Pietër Perlati, janë tituj në faqen e partë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, kreu i SPAK bën bilansin e një viti, nga dosja Berisha të Ken Kroçat të Skaj. Drejtusi Prokurorisë Speciale Altin Dumani në një bashkëbisedim e gazetarët bëri dia analizën një vjeçare të institucionit që drejton. Në 12 muajt e fundit janë regjistruar 68 çështje të reja të nisura kryesisht.
cilat janë dosjet e bujshme dhe çfarë pritet të ndodhë me elitën politike që janë nën hetim. Në lidhje me transkriptimet e dy platformave EncroChat dhe Sky, që përdoreshin kryesisht nga krimi organizuar, shfaqen shumë efektiv policia. Drejtësia, e shtuna finale, shtyhet vendimi për masën e sigurisë Berishës. Nga Leonard Veizi, botohet editoriali një parashikim astrologjik për shqiptarët, 2024, miell për petulla dhe para me thas. Kosova heq kamerat misterioze në komunat me shumicë serbe. Sefa publikon dokumentin, vërtetohet se Basha është kryetari Partisë Demokratike, janë tituj në faqen e parë të gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, në 5 ditët e fundit të vitit, 610 tendera, në 3-5 janar 2024, do bën 530 tendera dhe 70 partneritete publike private. Kryebashkiake dhe ish deputetët që morën miliona euro nga Agjencia e Zhvillimit Bujqësor dhe Rural. Dosjet e nxehta të drejtësisë, kreu i SPAK deklaroi në takim me mediat se po jetojnë për McGonigal, gati ekstradimi mërtirit dhe Gugalljes. Byreja Kombëtare e Hetimeve dhe policia në aksion. Hetime djes barkua në banesën e Beqajt për skandalin e sterilizimit dhe lidhjet me kompanitë farmaceutike. Ku nuk ka ligj, nuk ka liri, shkruan Arben Malaj. Nga Angel Musaj, drejtori gazetës Telegraf, votohet opinioni Ismail Qemali, firmatari pari deklaratës së pavarësisë. Studimet e akademikut Eqerem Çabej. Shqipëria ka qenë orientuar më tepër nga perëndimi sesa nga fqinjet e saj. Provat sa një mal, pagat e 20 prokurorëve të SPAK në një muaj, saqëraja ditore që jepet dy anijeve të Bangladeshit që vjedhin 2.7 milion euro. Dosje Abedin Nepravishta, historia trishte kryebashkiakut që themeloi Tiranën moderne. Suplementi Pena Shqiptare, sjell ndër të tjera autorët Bardhyla Gasi, mi vëllimin e ri poetik të Teuta Dhimës, Gëzim Zilja, për dashamirësit e gjuhës Shqipe, Mark Simoni, Pusulla e vogël e dritëroj të madhë, janë tituj në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, zvaritja Alla Sali me arestin dhe indiferenca e shoqërisë. Këto ditë ka më shumë shqetësim për çmimin e një gjeli baldushku se për çmimin që po paguan Berisha për 33 vjet çumllik politik në Shqipëri. Nga Viktor Malaj, letër 2024-s. Mos përsërisni gabimet e disa viteve paraardhës që të na këshilloni sakrifica fizike apo intelektuale në mënyrë që të jetojmë me punë të ndershme dhe të përgatitemi intelektualisht dhe kulturalisht. Nëse e bëni këtë, është e sigurt se do ju keq kuptojnë. Për deri sa këto vite në kanë bindur se mund të jetohet shumë më mirë me bigjos, drogë, prostitucion, lakurici dhe ekstravagancë dhe sidomos me korrupsion. Sondazhi, raportet e sotme në familje, djali midis nënës dhe nusës, tallavaja jon televizive dhe fillimi i fundit, janë tituj në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, bomba e Fatos Klosit, jap se SPAK kërkoi arrest shtëpie me policë tek dera dhe ndalim komunikimi për Sali Berishën. Gabimet që rrezikojnë të djegin ish kryeministrin, dosja e Gërdecit, 21 janari dhe vrasja e Zemajdarit dhe prapaskenat e terrorit që po kalon Ilir Meta. Fatos Klosi, gati të tjera arrestime VIP. Telashe për Edi Ramën, Altin Dumani konfirmon se po vazhdojnë hetimet në fshehtësi të plot për dosjen e McGonigal dhe inceneratorët. Altin Dumani konfirmon sekuestrimin e provave të Monika Kryemadhit. Ilir Meta i ka ditët e numëruara në liri, ja çfarë pritet të ndodhë pas vitit të ri. Si e masakroi shtetin digital Linda Karçanaj. Ilir Beqaj drejt prangave, policia dhe byroja kombëtare e hetimeve i kontrollojnë shtëpinë. Hetuesit më syjnë edhe në godinën e Delta Pharma. Fillojnë ditët e zeza për non gratat në Ballkan, ja skema ligjore që do përdoret për përzënjen e tyre nga politika. Zbardhet plani Maqedonisë së Veriut, ankth dhe panik tek të korruptuarit në Tiranë. Spartak Tili, një dukuri negative që çoi në uljen e nivelit të këngëve në festivalin e këngës në Radio Televizionin Shqiptar, ishte shmangë e kompozitorëve të mirënjohur. Komend dhe analizë nga Ardi Stefa, rruga drejt një opozite vërtet të re dhe me alternativë fituese është ende e gjatë. Nga Argonesha, kemi mall të dëgjojmë zërin e Metës dhe Monikës që janë fitur prej frikës, janë titull në faqen e parë të gazetës Sot. Gazeta Shqiptare, hetimi i Beqaj, byre kombëtare hetimi dhe policia më synë në zyrat e Delta Pharma. Shtyhet sërish gjyqi për arrestin, Berisha, në janar do nisin protesta kundër Ramës. Kërkoj ndryshim të masës sigurisë, gjykata posaçme rrezon sërish kërkesën e Belerit e Lënë Burg.
një televizion në konflikt me qeverinë mori urdhër për të dalë nga ndërtesa. Agjencia Birn, viti më i keq për median. Nga Arman Shkullaku, shteti që drejtohet nga paranoja e Edi Ramës. Nga Andi Bushati, iluzioni një brezi që besoi se demokracia nuk vide dot më. Janë tituj në faqen e parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Partizani sfidon Tiranën, sondazh për Edon Xhixhën. Rëfimi i trajnerit Silvinho ndryshova skemën dhe ndërtova Shqipërinë me 12 kolona. Demrozi, Peng Superkupa, kemi gjetur një bomber. Superliga Europiane, josh klubet shqiptare, ftesa për të gjithë. Gjakarta 1963, kur Manush Meftiu kërcënonde me burg sportistët, është një speciale nga Ovil Zajmi në faqet e gazetës Panorama Sport. Dhe kemi lexuar kështu disa prej titujve kryesor në faqet e para të gazetave të përditshme që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Këtu përfundojmë dhe për sot emisionin ton të përbashkët, ishte dhe emisioni fundit për vitin 2023. Bashkë të takohemi sërish në 5 janar, kur dalin edhe gazetat e para të vitit 2024. Ndërkohë, unë ju ftoj që të qëndroni me ABC News, sepse kolegët tanë gazetar kanë përgatitur mjaft programe informative dhe kulturore me vlerë për t'ju shoqëruar në ditët e ndrimit të viteve. Ndahemi këtu për të takuar sërish në 5 janar, ndahemi me urimin gëzuar dhe mbarësi në vitin e ri 2024. Bashkë miropafshim.